Vetëm pak ditë më parë, Kryeministri Edi Rama njoftoi nisjen e punimeve për aksin e hekur udhor Fier Vlori, i cili do të përdoret fillimisht për transportin e naftës bruto, por pas këtij projekti një tjetër segment hekur udhor do t'i nënshtrohet rehabilitimit. Thimio Plaku, drejtori politikave në Ministrinë e Transporteve, thotë se në fillim të vitit të ardhshëm do të niset dhe puna për segmentin hekur udhor Vor-Rinas-Durrës. Ndërkohë për futjen e trenave ka shprehur interes Bashkia Tiranësi dhe operator të tjerë privat. Po themi, kur të kryot lidhja me aeroportnerisë, nësit që nga Bashkia Tiranës mund vendosit trenat let pasagjerës, do më thëmë, po fillot shtohet numri operator të cilët me mjetet e tyre lëvise, me lokomotiva dhe me vagon, si kurse dhe koncesionari në Fier Balç Vlorë, të cilat kërkojnë të licensohen për të operuar në rjetë. Pra ato ka... Plaku shprehet se ka njësër projekte shtë të tjera të cilat janë prioritet dhe do të realizohen fal financimit të BE-s. Milion i projektit të zbatimit për rekurudhën Vor-Haniotit, sa po ka filluar, dhe pas kësaj ne do të aplikojmë për, për abilitimin e kësaj e këti degzimi shumë të rëndësishme e kurudhore për vëndin tonë, sa që është lidhja e vetme ndërkombëtare që kemi me linje kurudhore. Bashkimi Europian tashmë ka përfunduar studimin për realizueshmërinë e linjës hekurudhore Durrës Rogozhin Elbasan Pogradec, ndërsa segmenti që u vlerësua si prioritar ishte Durrës Rogozhin, i cili ka një gjatësi 33.5 km.